Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur të dashur miq, uroj të jeni mirë. Kemi nisur javën së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë në News 24. Kemi kaluar një fundjavë me motë të vranët. Aktualisht java ka nisur me shi edhe në kryeqytet të paktën ndihet që rreshtet e shiut e kanë vijuar këtë ditë, por nëse jeni në shtëpi, jeni në kafe, jeni në zyrë, jeni në një ambient kur përpara keni ekranin, juftoj të qëndroni me ne për të ndarë minutat në vijim. Në pjesën e parë të këtij transmetimi do flasim për një pasion shumë të bukur, për një pasion ekstrem dhe aventur në të njëjtën kohë, siç është ai pasion që i ftuari i parë që është me mua në studio bën tashmë prej shumë vitesh. Sigurisht dëshira për të qenë në kontakt me natyrën, për të prekur malet e ka bërë që këtë herë prej vitesh të mos i ngjis më dhe eksploroj vetëm në këmbë, por edhe me biçikletë. Klodian Hajdari, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Të falenderoj që je këtu për të folur për pasionin dhe profesionin tënd, duhet thënë, sepse ndër të tjera një pjesë të mirë të jetës tënde ja dedikon edhe turizmit, në aq kohë sa ti ke, sepse do dedikim me kohë më të gjatë, më do mendje. Megjithatë, e gjitha kjo nis si një dëshirë jote për të eksploruar dhe pastaj gjërat me kalimin e viteve ndryshuan. Faleminderit. Si ka filluar? Faleminderit për mundësinë. Atëherë Duke qenë në qytet gjatë gjithë kohës, nevoja për të bërë diçka që të relaksohesh ose nevoja për si të gjithë që du ndalin diku, duke qenë në qytet është ka një ritëm të qetë. Duke ikur maleve dhe me dëshirën për të bërë diçka më ndryshe, filloi gradualisht edhe biçikleta, pastaj kaluam në nivelin ekstrem të sportit. E kishe menduar ndonjëherë që ky fillim i yti merrit me shumë të ngadalta, fillimi i duke ngjitur malet me këmbë, do mbrinte këtu tek ky lloj sporti ekstrem që ti bën sot? Në fakt jo, sepse jo. Ne shqiptarët nuk jena të sportet ne ekstreme. Ne plane. Të gjithë janë të gjithë në sportet ekstreme shqiptarë, por për mua janë të rinj. A nuk kemi as tradit, ditë, më shumë kemi pas sporte fizike se sa ekstreme. Kështu që nuk e mendoja, po është shumë e bukur. Absolutisht është shumë e bukur. Ja mjafton të shohim këto imazhe që po na vijnë në video në këtë moment dhe sigurisht që është një eksperiencë që duket si një parajs që shijohet edhe jetohet po kaq me energji pozitive që vetëm natyra di ta falin. Është shumë e bukur dhe Shqipëria në fakt. Na i zbukuron dhe videot vetë Shqipëria, vetë ambienti që kemi. Me biçikletën e ka nisur në 2013-ën, më the? Po, sakt. Dhe ja është goxha kohë e gjatë. Si kush ka qenë personi që të ka tërhequr pas vetes apo një ditë the do ta provoj të ngjis malin dhe të eksploroj natyrën edhe me biçikletë, jo me vetë. Në fakt historia e biçikletës që një ideja ime origjinale, po njerëzit që më ftuan drejt maleve kanë qenë disa normalisht. Unë mendova të kem një sportin që më përshtatet, një sport timin ekstrem dhe kështu dhe integrova biçikletën ajo pjesë. Kështu nisi, domethënë. Domethënë, fillimisht ti udhëtoje me biçikletë nëpër qytet, lëvizjet e tua ishin me biçikletë? Po, po, sakt, sigurisht. Okay. Biçikletën e kam mësuar që i vogël, kam pas mundësi. Edhe e kam përdor vazhdimisht për në një ritëm normal, si të gjithë, një ritëm në punë, shtëpi ose në një këto lëvizjet brenda qytetit, po theme. Kush është destinacioni më i largët që ti ke arritur të kapësh me biçikletë? Atëherë, unë jam pjesë e një skuadre që i quajmë Pik Radios of Albania, që synojmë majat, kështu që kemi shkuar në për shumë majat. Dhe normalisht nuk mund mungoj maja e korabit, që është më e larta. Me biçikletë? Po, me biçikletë. Wow. Ndërkohë më parë kishe ngjitur korabin me këmbë? Po, e kisha ngjitur më parë. Më shpjego pak diferencën në kohë, në sfidë, në vështirësi, në kthim që më duket. Atëherë, akoma edhe më e vështirë. Korabi ishte një sfidë tepër e vështirë, sepse është e vështirë në dy fronte. E para është e vështirë ngjitja me biçikletë që do ta mbash në peshë biçikletën, është si marshim ushtarak se ke 20 kg me vete. Por nuk dorëzohesh sepse ajo dëshira që çfarë të pret, domethënë nga ajo maja adrenalina, ajo kënaqësia që do kesh, nuk dorëzohesh, se po mos ta kesh në mendje këtë kënaqësi, do dorëzohesh, është shumë e lodhshme. Do të thënë duhet ta shohësh pozitivisht të gjithë sfidën që merr përsi për të realizosh. Sa veta keni qenë që e keni ngjitur korab me? Tre veta. Për arsye logjistike zakonisht ne jemi shumë shok me njëri tjetrin, po për arsye logjistike nuk bëhemi të gjithë bashkë. Por që bëjmë kështu një herë, një fundjavë kështu të ndryshme. Okej, mirë, e rëndësishme është në të cila eksperienca nuk mund të jesh kur vetëm, të paktën duhet dy ose tre persona. Shumë sakt, sepse mund të kesh incident papritur, mund të kesh incident shumë normal që. Po që i erdhen çik zemër njëri tjetrit, thosë edhe pak. Edhe ajo që. Ose ajo
mbrojtja ndaj kafshëve. Kafshët ku nuhasin shumë persona nuk sulmojnë, kur është një vetëm. Ah, okay, po, se harrova edhe detajin e vogël të kafshëve që në fakt është. Gjithmonë në grup jam më i sigurt. E kuptoj. Të tre e kishit për herë të parë në gjithjen? Të tre po. Të tre për herë të parë. Për të parë. Sa kohë u desh? Pra kur jeni nisur dhe kur keni mbritur në maj? Ishte shumë e gjatë se në këmbë, normalisht kemi dashur 8 orë që ngjitemi. 8 orë. Për shkak të peshës. Pastaj zbritja është shumë e shpejtë. Zbritja është 1 orë 50 minuta sepse biçikleta. Është ikën shumë shpejt. Por që ngjitja 8 orë, shumë e lehtë. Do ta ribëje? Po. Po. Me shumë shije po. Dhe pastaj sfida e dytë më e vështirë kush ka qenë pas korabit? Nëse kjo ka qenë më e vështira, se ndoshta po, unë kjo ka qenë më e lartë, më e vështira. Ky është mali më i lartë, por që mali më i vështirë është në Mërçka në jug. Po, për mua ka qenë më i lehtë sepse përdorën deri në gjysmën e rrugëtimit përdorën mushkat. I ngarkuam biçikletën në mushka edhe aty kam qenë me një grup hiking, kam qenë vetëm me biçikletë. Edhe për arsye logjistike nuk u bë me shokët, isha vetëm, jo pushimet, gjërat. Aha. Edhe ai ka qenë i vështirë normalisht, po më i lehtë se korabi. The që biçikleta peshon gati 20 kg. Jo, me gjithë pajisin. E këto dhe pjesja. Pra e gjithë pesha që mbanë sipër janë 15-20 kg. Që janë shumë, duhet thënë. Normalisht janë shumë, duhet kesh një përgatitje fizike të mirë që ta përballosh, nuk është e lehtë. Dhe përgatitja si fillon? Duke ngjitur një herë një mal më të vogël, një sfidë më të prekshme, më ne ushtrohemi edhe me pak me palestrën, jo shumë, sepse më shumë ushtrohemi me biçikletën në terren, po duke bërë ushtrime, duke bërë jetë aktive fizike, përgatitesh për ato terrene. Po gjithsesi neve shumicën e kohës mundohemi që t'i shmangim këto ngjitjes, ne synojmë që targetohemi, jo të vuajmë. Mundohemi që t'i shmangim, jo përdorim në një foristrat, jo mushkat, mbarsit si ta jetë mundësia, i shmangim dhe i shfryzojmë gjithë energjitë në zbritje, se edhe vetë zbritja kërkon tepër energji. Nuk është ajo kënaqësia ku zbret në asfalt. Zbritja shtiget kërkon shumë energji. Zbritja bëhet mbi biçikletë. Po, mbi biçikletë. Ka patur në një rast incidenti të vështirë, qoftë nga ty apo nga miqë që keni qenë së bashku? Ky sport ka një formulë që nëse ti nuk rrëzohesh, nuk mësohesh, nuk i kap nivelet e larta. Që që kemi pasur bollë... Në nëshkjo teoria e fëmijëve të vegjel, po sur vra nuk rritet. Jo, ashtu është saktë, nuk bësh. Kemi pasur rrëzime normalisht, por që jo në nivele që të shkosh në spital, të thyesh deri te shëmbja kemi shku. Deri tek shëmbja. Okej. Pra nuk është vendosur ndonjëherë në pikpyetje braktisja e këtij pasioni për shkak të dëmeve apo incidenteve apo. Jemi duke parë disa foto të cilat unë doja që së bashku ti komentonim për të na treguar se ku ndodhemi. Kjo është? Kjo është në Kukës, është fshati i Tërshën. Shtegu është pak i rrezikshëm sepse ka hunerën krah. Po mundoja të gjeja këndin në fotos, po mirë paska që ne. Ky është një shoku im parashutist që vjen me neve me biçikletë dhe më mori që të tregoj një ekstrem tjetër. Dhe si ishte krahasuar me biçikletën? Shumë e lehtë. Shumë e lehtë. Shumë e lehtë. Oh. Ai e pranon dhe vet. Okej. Aha. Këtu jemi në Elbasan, në pjesa e Krabës, maleve të Krabës, kufime Tiranën. Këtu jemi në Durrës. Në kalmë, është ajo kodra e kalmë. Pa, pa. Janë destinacionet afërta që... Kurse, kjo është një vend shumë fantastik, është parku i Shebenikut, jemi fiks në kufi me parkun e Jablanicës, është maja e Kalkanit. Shumë vend i bukur. Vënde shumë të bukura. Realisht ne kemi vënde shumë të bukura për t'i parë, për t'i prekur. Këtu jemi në një vend që në Kosovë, po bënim një garë, bëjmë edhe garë atë një herë. Njëherë në sa ditë, apo çdo fundjavë të gjenë me biçikletë? Të me thënë si e këtë të alternuar, kur vendoset ustimi radhës, sfida e radhës? Neve dalim, pak po dalim njëherë në dy javë. Njëherë në aktivitetet e forta që ngjisim malet larta dhe shkojmë largë Tiranës, dalim njëherë në dy javë, ose mund kemi edhe dy javë rjeshtë e një javë pushim i gjithë tjilë. Por në qytet kemi dajtin, fakt, që fatkesisht nuk është si mirë mbajtur, duhet do pak ndërhyre që t'jenë shtigjet, që janë shumë gurat më dhe. Kemi edhe kodrat e Tiranës që dalim 2 njavë, 3 njavë nga 2 orë. Sa për relax. Kjo është e pjesa e stërvitjes, e mbajtjes të trupit me energji të mirë. Kush është sina ideale për të bërë këtë lloj ngjitje me biçikletë? Më thënë tani jemi në mes të muajt korrik. Vera është e përshtatshme? Po, kjo pjesë varet ku të shkosh.
Peruda nga qershori deri në fund gushtit, malet e larta të Shqipërisë janë perfekte që të përdosh biçikletën. Nëse në Tiranë është më vështirë se shumë vatt. Në Tiranë dhe vendet e ulta kodrinore përdorim pranverën dhe vjeshtën. Por që më e përshtatshme mund të jetë vjeshta, thashmë freskët. Mhm. Kurse pranvera është më e bukur nga ngjyrat. Po, ka natyrën. Edhe vjeshta e bukur është në fakt. Ka pranvera dytë mund ta qejmë dhe vjeshtën. Nuk i ndaj dot, i ndaj kategorizosh se kjo periudhë është e bukur. Dimri pastaj që nuk e preferojmë, nuk është fare i përshtatshëm për qytetin. Po, e vërtet, sepse ngricet, dëbora, temperaturat e ulta, edhe pse ato malet me dëbor janë magji më vete. Kemi bërë dhe diçka ekstreme me borën, por më shumë është diçka kështu sa për thyrje, ose diçka jo se e shion të amon biçikletën, si shduhet. Diçka thjesht me mori doza adrenalina. Me qënë se jemi në të adrenalina, qëfar knajsi e tjep? Ja, kjo është moment, një ndër momentet, dhe me thënë e gjëruar si kur ne jemi në biçikletani. Qëfar emocionit tjep biçikleta? Si çdo sport që ka adrenalinën, është po e njëjta që të jepë adrenalinë. Ajo është momenti që ti harron gjithçka, harron çdo stres që ke, je futesh në atë botën e adrenalinës, e shijon sikur i shkarkon gjithë ato energjitë, ndihesh i shtiruar. Ndihesh rehat, domethënë, dhe shkon me energji të re në punë, nuk i ken kokë konfliktet e vogla që mund ndodhin si çdo lloj pune. Në është fara më e mirë të shkarkuarit të gjithë energjisë negative që mbledh gjatë javës, po them. Shumë mendojmë, jo vetëm mund edhe të gjithë çuna që dalin bashkë. Absolutisht po, dhe në fakt ky është sekreti të gjesh atë pikën që të bën të shkarkosh gjithë stresin, ankthin dhe ngarkesën e ditëve që ne jetojmë. Kështu që dikush udhëton, dikush lexon, dikush preferon filma, dikush preferon shpinë se jo. Do të thonë, jemi të ndryshëm, kështu që ajo që ne zgjedhim të bëjmë absolutisht është e ndryshme. Por për ata që s'e kanë provuar ndonjëherë, pse duhet të paktën një herë në jetë të provojë një aventurë të tillë, qoftë edhe nëpër destinacione të vogla të zonave përreth Tiranës, Durrësit, ne i pam në foto dhe janë të gjitha destinacione shumë lehtë të kapshme, në pak minuta ja aty. Edhe me pak rrezik pastaj se ndoshta mund të duket edhe frikshme. Ka vende dhe që janë të nuk është nevoja të bësh nivelin ekstrem, domethënë duhet për mendimin tim duhet të provohet sepse është një nga sportet më në harmoni me natyrën. Ti e ndjen edhe natyrën në një formë më ndryshe, e ndjen të gjithën në një formë më si ta themi më me adrenalinë në një formë më jo të qetë, në një formë argëtimi. E kuptoj. Edhe mendoj që e para është në harmoni me natyrën, është dhe një nga atë kënaqësi që ti ta jep jo me kosto shumë shtrenjt, se po, ndër të tjera. Kështu që mendoj se këto janë arsyet që duhet të praktikohet. Shpenzon shumë ti për biçikletën, domethënë duhet të kesh një biçikletë mirë, të kujdesesh për të, e jep ndonjëherë kështu hua nëse ta kërkojnë? Kjo tani neve kemi arritur në nivele që edhe garojmë nivele profesionale dhe kur shkon në këto nivele normalisht fillojnë dhe kushtojnë ca gjërat. Po prandaj. Por që ta bësh atë sport dhe të marrësh dhe dosën e kënaqësisht nuk është nevoja. Ato janë thjesht çështje që të ty të shtyn kur fillon profesionalizmin, por që gjendën rrug nuk është i kushtueshëm, gjendën edhe është normal. Është përballohet edhe për jetesën që kemi neve në Shqipëri. Nuk pa ktheve përgjigjen. Je fiksuar pas biçletës tënde? Po. Jam. Po se. Ta kjo gjysmën përgjigje, po jam i fiksuar pas biçletës, ta thash sepse duhet të jetë gjithmonë form, unë do ikin majt malit edhe nëse do ta mirëmbaj, mos i ndodhi diçka, mos ngelem atje, jo se do ngelem, do e zbres, po mos më ngelet pa shiju ajo pjesa e malit. Plus që edhe ndonjëherë edhe garojmë edhe bëhet ajo vesi që ti je fiksuar. E pra, se pjesa më e madhe që janë në këtë lloj niveli janë shumë fiksuar mbas mjeteve, qoftë motor, qoftë makinë garazh, qoftë biçikletë, domethënë kthehet në një zonë të paprekshme. Dhe jo aq rënd sepse në një fush me lëndim mund t'ja lej kujdo, jepi se nuk e gjen. Okej, po ta shohësh ti me sy deri ku vetëm. Ta shoh po me sy. Eventet që ju merrni pjesë të çfarë janë? Domethënë janë evente serioze, ka grupe të cilat kanë vite që janë krijuar, që garojnë në Shqipëri, në Kosovë, si ishte e dërtuar ky kalendar i aktiviteteve? Atëherë gjithçka është shkatërruar si çdo gjë për shkak të virusit. Okay, po nga viti 2018-2017 ka pas një event që bëhet në ishte gar barkomtare quhet bëhet Kosovë-Shqipëri. Merrim vitin pjesë edhe nga Ballkani, ishte e hapur, bënim gara, domethënë
Por tani bën disa gara lokale që I bën një qytet që do të promovoj qytetin, bën një eveniment, një garë. Të promovon qytetin në këtë lloj forme. Të fundit e kishim në shtim të Kosovës. Një garë lokale, u bë nga njerëz lokal, jo në nivel profesional, por që neve na argëtoi një farë mënyrë se na mbledh gjithë dhe jo nuk është vetëm ajo ideja. Po kemi marr pjesë te këto garat ballkanike që bën kryesisht Maqedoni, kemi shkuar se kemi më afër, më lehtësisht kemi marr pjesë dhe si grup me pa eksperiencën. Ku jemi edhe neve krahasim ato. Një çiklistë ekstrem në përditshmërinë e tij me çfarë lëviz? Unë përdor shumë biçikletën. Kam një biçikletë. Se dashje pa dashje kthehesh edhe një person që do natyrën, do mjedisin, do të thënë janë të lidhura të gjitha bashkë, kështu që përgjithsisht ky lloj formati individëve heqin dorë nga mjetet e tjera transportit. Nuk di si e ke ti raportin. Unë e zotroj një makinë, po që në qytet e eliminoj në mënyrë totale, vetëm kur të kem për të blerë gjëra të mëdha që s'kam si të mbaj. E marr, po e kam eliminuar, kam një biçikletë super thjesht për qytet, sepse mund ta lësh kudo, mos ke frikë kështu. Edhe me atë lëviz kudo, edhe për punë me atë lëviz, e përdor shumë. E përdor sepse është shumë praktike, është shumë stres përdorosh makinën në qytet sot. Edhe nga ana tjetër të jep, është dhe ekonomike, por është edhe shumë të mban në formë, të jep atë fizikun, domethënë nuk e lëviz ka disa të mira. Ti po mund të virusin, por virusi I riktheu njerëzit tek biçikletat, në pamundësi për të përdorur makinën dhe ajo pamja e njerëzve dhe rrugëve mbushur me biçikleta kishte tjetër kënaqësi, ishte kënaqësi më vete teksa u pa në ato muaj. Megjithatë, aktualisht po bieshi. Po. Ti nuk e ardhme biçikletë. Por shkat qiu jo. Kështu që të duhet të kthesh me makinë sot. Të falenderoj që ishe me mua në studio. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi. Kënaqësi e gjitha jemi të ndalim së bashku këtë pasion tëndin dhe mirar sërish këtu kur të kemi pse jo në një event apo bashkë me pjesën tjetër të grupit. Faleminderit. Ne kemi publicitet, kthehemi me të ftuarin e radhës, ju prezantojmë të shumë shpejt.